on my soul, sister. Let me hear your flow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Ku përshëndetemi për të parën herë me Jurin për sonte. Pandi, si ishte ky fillim gare për ty dhe ti si je njerë se na je smur me 40 temperaturë? E kalojmë. Tuna, do kujdesesh në mënyrë të veçantë sonte për Pandin. Pa, është detyra jote. Pandi, kujdesur 15 javë njëri për tjetrin, që unë besoj që sonte do t'ja ulin temperaturën Pandit. Me tunën afër vetëm mund të rritet më shumë temperatura. Është problemi në faktor. Në qofse deri para një jave do mpyesnin se cili ose cila është një artiste që i qëndron zhanrit musicalit, bëhet fjalë për artistët e X-Factor, unë do të thoja për Exonën. Por duke parë performancën e sot me Tantonelis, mendoj që kjo gjini të qëndron shumë mirë. Dhe Me pak punë, ndoshta në mimik, edhe në plastik, unë mendoj që qëndron në një nivel shumë të pranueshëm. Soni, është vërtet, është një gjini në fakt që vërtet do t'i qëndron të mirë Antonelës. Një material mjaft interesant, Lady Marmalade, mua më pëlqen shumë personalisht, edhe ti përgjithsisht e performove mirë nga ana vokalistike dhe skenike. Gjithsesi pati disa probleme organizimit frazës, të them të drejtën. Nuk ose e çoje frazën me aq fuqi siç e filloi në fillim deri në fund. Shpeshherë të kputej fraza në mes si duket mos organizimit me diafragmë të frymarrjes. Ndërsa Lulet më pëlqyen shumë. Edhe duke shumë bukur sonte, Antonella, më pëlqen. Si ishte Antonella këtë version Alban? Ishte një zgjedhje interesante, një këngë nga një version paksa më modern, edhe shumë mirë që ka marrë këtë version
për ta sjellë sot në skenë, një version i cili nxjerr në pa aftësi të një vokali R&B, i cili është shumë aktual dhe shumë in, gjë që i duhet Antonelës për tu paksa normalisht modernizuar dhe në vokal. Unë vazhdoj të habitem duke menduar që vjet ajo arriti deri në 8-she dhe këtë vit erdhi gati në gjysmën finale sot dhe nuk e di se sa larg mund të shkojë. Dhe e shoh si një sukses të saj personal dhe e shoh dhe më tregon që është një puntore shumë e madhe. Këndon shumë mirë në këtë moshë, është 16 vjeçë, ka disa probleme që besoj me kohën do t'i zgjidhë dhe do kompletohet shumë si artiste. Ajo e di për çfarë kanë fjalën, për ngjyrën, për kontrollin vokal, i cili kuptohet duhet kohë për t'u perfeksionuar, po me këtë vullnet që ajo ka, do të arrijë shumë shpejt. Tuna, është rana jote. Fillimisht dua të them që jam shumë, ja zakonisht shumë e lumtur që mbeta me dy konkurente, njëra nga ato është Antonela. Edhe mendoj që ndjem sikur kam harxuar frazat superlative për Antonelën. Vazhdoj të them, kjo është vajza të cilën duhet të vazhdoni ta votoni. Unë shpresoj që të gjithë fansat e mi edhe të gjithë fansat që ka krijuar Antonela gjatë këtyre javëve do ta votojnë. Edhe kemi edhe dy javë ku Antonela do t'ju bindë, që është një super talente. Bravo zemër. Antonela, pse duhet publiku të votoj për ty sonte? Pse ti nuk duhet largohesh nga gara? Është një pyetje e njëjtë për të 5 konkurentët sonte. Them se i duhet X-Factor një zë si unë, i duhet një personalitet si unë në skenë dhe performancët e mia kanë treguar, them. Dhe nuk do të mungojnë edhe javën e vijme, se do të jem akoma pjesë. Të mbështesin Antonelën fansat e Tunës, edhe ata që e pëlqejnë shumë vokalin e saj, dhe të japin një dorë që ajo të shkojë në gjysmën finale javës që vjen, një ëndër për të 5 konkurentët e madhe, sepse javës që vjen konkurentët që do të mbrinë këtë fazë do të kenë mundësinë të prezantohen dy herë, një herë solo dhe një herë me një këngëtar të njohur të madh të skenës dhe muzikës shqiptare.